Kanalizimi shkon për skaj shkollës. Bile, këtë në sohët dollë të Mitrovicës së Jugut, rrjedha e ujrave të zeza ndërpritet pikërisht tek rrethoja shkollës fillore, e kjo ka shqetësuar prindrit. Problemi është këtu kogja i madhë, për arsye se prej kësa jo në vim për këtu një shpia o këtu mledhët, edhe për e shëfë një këtu qysh po bohët, si do mos është rëziku i madhë për fëmi të shkollës, të në dvegjel, i bjen topja diçka, mund me hië dhe me psu diçka. Për këtë hallë që është i kahmotshëm, banorët edhe kanë bërë kërkesë disa herë në qeverisjen lokale, për çka ende nuk kanë marrë përgjigje pozitive. Kanalizimi, i cili do të thonë rrjedh prej një pjese të kryet bitakut, lidhet me një pjesë nalt atje, dhe po vjen këtu drejt e shkollës, do të thonë për shkollës, një pjesë thojë ka marrë edhe të borë i shkollës. Kemë bërë kërkesa disa herë në komunë, por disa do të thonë punë konkrete jo, vetëm premtime. Por në komunën e Mitrovicës premtuan zgjidhje të shpejtë. Të paktën kështu përmes telefonit u deklarua kryetari i Mitrovicës Jugore Agim Patiri, i cili tha se qysh për si vjet do ta fusin në plan rregullimin e kanalizimit për këtë pjesë.